Shikues të ndëruar, përshëndetje. Jeni me misionin Spektri Gjitjan. Kryetari i Kuvendit Kosovës Kadri Veseli në kuadër të turneut të tij nëpër Kosovë ka vizituar komunitetin e Gjitjan. Qëllimi i këtij takimi ishte të ndëgjojë nga afër problemet me të cilën ballafaqohen ata dhe mundësinë e zgjidhjes së tyre. Ndjekim misionin e përgatitur gjatë kësaj viziteje. Në kuadër të vizitave dhe takimeve me qytetarët e Republikës, kryeparlamentari i Kosovës Kadri Veseli u takua dhe bashkëbisedoi me pjesëtarët e komunitetit egjiptian. Veseli u prit nga përfaqësuesi politik i komunitetit egjiptian, deputeti Veton Berisha. Në bashkëbisedim me pjesëtarët e komunitetit, kryetari i Kuvendit Veseli theksoi se komuniteti egjiptian duhet të ndihet krenar, i barabartë dhe të shprehet lirshëm në Kosovën e Përbashkët. Është nderi dhe krenari e veçantë për ne si komunitet që ne jetojmë dhe veprojmë, jemi pjesë përbërëse e gjitha proceseve në cilat të kalu Kosova dhe një veprim i tillë ti pjesëmarrjes të kryetarit të Kuvendit të Republikës së Kosovës në një bashkëbisedim të përbashkët me një komunitet i cili e ka një rol jashtëzakonisht të madh në Kosovë në këtë moment, në këtë fazë është jashtëzakonisht e rëndësishme. Andaj, pa dashur të zgjat shumë, lejoni që kaloj fjalën tek kryetari i Kuvendit, në mënyrë që ne të kemi rast sa më shumë që kemi mundësi të bashkëbisedojmë. Është fat për ne që sot e kemi mundësi që lirshëm, pa asnjë kufizim, të shpalosim, të paraqesim secilin shqetësim i cili vërtet mund të jetë i zgjidhur nga institucioni. Unë jam jashtëzakonisht i nderuar të jem sot me ju. Nderuari kryetar, kolegë, deputet, beton, nuk jeni vetëm pjesë, kjo dhe ishtar të avajnë i mërmisin, me një ajë para se të putemi në pjesën e bashkëbisedimit përkatësisht, dëgjimit ti dhe shprejës, talëv, shqecimeve, ideve të juja cilat i keni për vendin e ju Republikën e Kosovës, do të thotë, kryetar, nuk jeni vetëm pjesë, jeni pjesë qenësore e Kosovës, një pjesë e barabart e Republikës Kosovës, cilët e jep një kontributin e juj, me punën e juj, me përsaktimin e juj, në vjërën që Kosovën të kemi një vend më të dashur, një vend më të begashëm, cilën të jetojmë gjithë bashkarisht, pavarësisht për kacinës tonë etnike apo religioze. Ajo cilën dhe ishte ata temë fillim e ishte kjo, për të të njemi gjithë barabartë. Kosova është një vend i lirë dhe gjithë qytetarëve. Ne, pjesa e komunitetit shqiptarë, cilë të jemi, kemi vujtur shumë të kaluarme, e dim shumë se qa është tjesht tjetër, e dim shumë se qa është vujtja e qendrit pakizë, dhe një nërgo e dim se dhe jusë bashkë me ne kemi vujtur. Kështë që shpreuni, kur bashkë bisedoni tani, kështë pas dhe shqip, të dëgjoj nga ju, mirë drejt për drejt, pëse e shimë ju Kosovën e ju, a dojën e ju, cilat një svita, cilat ju jeni duke u palëpaqëvojë, qka në ndryshon ne me zveti, apo në bashkon se cilë e gja, e ajo qka në bashkon mas shumë ti, jenë pjesët negative si qështë, po punësia e madhe, mungesa gjëllimit ekonomikë, perspektiva e familje tona për tjetuar vendin tonë, mos qenë njëra vetëm t'iku nga vendin jonë. Kosova i ka cilë e resurse tjerë një vend shumë i zhvilluar. Tjerë një vend e i cili mund t'jetë shemëm në regionë, do t'jetë, jeni t'bindë për këtë qëfarë për të temë, do t'jetë shemëm i jetesis si kualitet dhe një dhe një zhvillimit e ekonomik për cilë regionin. Kosova i ka këto veqëri. Ka bukurit e veta natyrore, jemi në pej, një nga vendet më të bukura të Kosovë, po ka edhe pasurit natyrore cilat janë, cilat nuk shien, cilat e bëjnë Kosovën krenare për të qenë, që një nga vendet më të pasura në region dhe në botë, me pasurit minerale. Në jetën ku, Kosova e ka pasurit më të madhë të vetën, e ka rinin, rinin e cila është, rrëz 70% e popullatës Republikën e Kosovës janë në moshën 35 vjeçare. Pa do zgjatë për jetësish kjo? Jo. Jo për arsye se gjeneratat kundërshtojnë. Ne duhet të shfrytëzojmë këtë pjesë kapitalit të marrë në mënyrë më adekuate. Për gjitha këtu kisha kërkuar nga ju,
Dashur bashkëtetar të komunitetit egjiptian, shprehuni lirshëm, sa më lirshëm, se ky vend i lirë, o vend i juaj. Shprehuni drejt për drejt. Cilat janë shqetësimet e juaja? Dhe jepni një ide, si mundet jetë Kosova juaj më e mirë. Vend për të jetu, për fëmijët e juaj, për vëllezërit, motrat e juaja, prindrit e juaj. Kështu që kryetar kisha kërkuar edhe një herë, si sa më hapës, bashkëbisedojmë me njëri tjetrin, ta dëgjojmë njëri tjetrin, për arsye se e kemi një atë dhe për bashkë, e kjo është Kosova jonë, cilën e duhet të jetë vetëm bashkë zhvillum. Kjo është e gjithë ajo, cilët e duhet gjithë. Shqiptarë, Serbë, Egjiptianë, Turë, Bosnjakë, Romë, Ashkali, gjithë, duhet të kemë perspektivë më të mirë vendin tonë. Duhet të kemë zhvillim ekonomik më të mirë vendin tonë. Kjo na krijon pastaj edhe mënyrën që jemi më krenarë me vendin tonë, Republikën e Kosovës. Urdhëroni fjala për ju, edhe unë do t'ju dëgjoj me mendshëm, edhe nuk do t'i harroj për ja fjalën këtu, cilët ju do t'i thoni këtu. Do t'jenë obligime të mia në rrugtimin tim politik, përgjësi time ndaj atdhejëve. Dhe e dhejëve cilët tash edhe njerë, e kemi përbashkë. A ju i për aqë sa është njimi, ta bëjmë atë mirë. Pjestarët e komunitetit nuk hezituan të shtrojnë pytje lidhë me problemet e tyre të përdiqme. Në rrafën të vetin të ka shumë për me, që jetoj me 200 vite që kem armërin të ohë më të. Kështë atër të mëftoj, i marim gramën të krejë lobe, njësit dhe grurit. Ku o thelbi, asë një herë shkimujt me të përtu. Pse është? Jem të platim, jem shuqa, gjitha të kemë. Pse? Ku o thelbi nuk përfitojmë në? A ty du të me përfitu për me rrisë standartit, për me punësu gjenë. Na në krypi me shtim punë, më në dhonë kredin që në atakon, atë kërinësit në sisë. Asë një asë kemonë, asë ku mund në pesë, rrafë që të gajinë, asë një. Sinceritet, 100% garantoj. Ashtu i më thonë dhe ministri. Pse që morë, pse së në atakojnë të njerë, pse së në atakojnë njerë, të shkojmë jashtë, të bojmë një trajnet, vërësit, asë një vjetë. Jashtë venë së këndarë, asë unë atë kolegë të një, që kam kolegë dhe matë forë që unës, edhe që i kam 25 fërë lukë, në ferë, kam e 30, 40, kolegë të një për me, kemë përbohë shumë të dhe kërtarë, kemë dhamë shumë për këtë venë, për të lëri, kemë dhamë gjithë shka, kemi qenë gjithë shka, kemi qenë të me lusë të kësë, gjithë shka kemi dhamë. Unë të isha dhe pësetoj këtë që ka njërë me lidhje në pozitën e femërës e gjithjone në shështu Kosovare. Nisë që femëra cilësohëmi së të diskriminuara dhe pëshë. E para që jeni femëra, si gjithë që dhe në shumitë në dohë kjo, por që jeni femëra të komunitetit e gjithjan kjo diskriminimi të pëshë. Këtë e këshim kërku që nësë është mund të fejli minohët, pa të trajtojmë si femëra si të gjitha shumicës. Si femra të shumicës, jo vetëm si femra e gjithjane dhe të qiponu me një sy tjetër. Që edhe ne i mundemi, edhe ne kemi edukimin, arsimimin, edhe mundet të japim kontitu putin tonë, jetë si kur ato, mos të stilcove më ndryshe. Problematik të femra të komunitetit tonë është edukimin, hatkecisht. Është sepse kanë vetur me nivel pak maturit të shkollinit. Pas luftës, këtë nivel ka filluar të rritët, të rritët nivele e bukimit, por nuk është iknaqëm, jo në nivele që ne duhemi të jemi, por duhemi të cilësohemi dhe të flersohemi, të na ebet mundësia të tregojmë vetëm atë që jemi. Nërmi nga vëshë Kosova, pyte ima është cilat janë mekanizmat e shtetit ndaj komunitetin këtë rast vetë pavarësimit dhe punësimit të komunitetit që mos më mbarë për jesë sistemi sociali këtë rast. Për arsye se është edhe pozita sociale shumë e komunitetit, mbi 91% e komunitetit dhe mbarë për jesë sistemi sociali. Pyetja ime është cilat janë mekanizmat e shtetit të cilat për mos më mbarë për jesë sistemi sociali këtë rast komunitetit. Rrugë është 500 metra nga tërë, ka fillu në 2014, akoma nuk është finalizuar. Pambarësisht që ne bojmë kërkesa dhe ri kërkesa për finalizimin asaj rrugë, që është 500 metra nga tërë, në një loqë ku është ku banën shumica e komunitetit e gjithjan. Pra ato dhe në gumë në pas në dami pozitorë specifikisht për komunitetin e gjithjan, jo për komunitetet, pa në ndërë që. Këtë komunitetit e gjithjan, që e në zhukur, merën për asysh, ku që e se kemi cindra në zhukur, sepse lëndihet ku është fajtori
sa i përket në funksionin e lëshorit, ju shqipë lëshorit së Kosovës, kërcesët i invalidit lëshës, i në kërgës, dhe mësë pajësohën, i vetëm si u shqipë lëshorit së Kosovës, për letihet ku është faktori e në mërën për asysh, kjo qeshtë të zhukëri. Na të e ditë që kemi shumë talenta në të detektin tonë, atëherë e të kjo kështu. A ka me ndo që një ditë kemi pas hapsira anë emisione tjera e promovu aktivitete tona kulturo artistike, sportive, apo edukative. Sepse na e dimë se kemi emisioni tonë spektrin e Shqipian, por edhe konzgjallje e emisioni spektrin e Shqipian nuk po mjafton për i promovu gjitha aktivitete që në problemin që ka komiteti. Kishte edhe prej atyre që janë ndjerë të diskriminuar në gradime në pozita dhe që janë larguar në shtetet e zhvilluara, si që janë mjekët. Unë quhem Evani Gjakoni, Mika Gjakora. Ja unë të medicinali të në spitali të Sarveza. Që është e njëme në vizit e njëvaj, është se ndjenja e kastiri nga komiteti unë që në gjova se sa të shkulluar që pas këni. Mirë po, ndihem krenare që janë në qëtëtare të sërës dhe gjithmonë do t'jem krenare nga se të gjithë të drejt të barabarta sa bukur vipin imazhet kur thuen të gëzon të drejtën e barabart të gjithë populli si jeton në Kosovë ata në imrace, këmsije apo në gjyre. Mirë po, unë në them, po zetoj të them nga se më shtyri një qështje të them e këto të gjitha në bohen. Dihet edhe nga ana ima që të gjithi në vidini, mirë po të diskriminohesh në mesin e popullit shqiptar në shumë vështirë. Sa po për receke të agëzon mirërin të gjithë së bashku. Po si të agëzon këfirin? Kur qdo gjithë të cenohet. Unë konkretisht jam duke flet tani radhazi kam punoj që 26 vite në pranë asaj qanënë. Për ndryshe, vlohi ime në shtimik, kjorur pra skolar, Abdullah Qafani, të cilis qeshtja në kështë gjithër ende nga Ministri a Shqipësit nga Gjithkata e Kushtetutës së Kosovës. Të kesh një mjek në mesin e Kosovës, të cilet e rashin nga qini të kanevoj pratje, që tani vlohi ime në shtë në shtetet e bashkuar Arabe, nga se populli Arabe nuk ka nevoj për dhamëtim. Për një mjek, me perspektiv shumë të madhe, po ka nevoj Kosova për mjek të tjur, ka Kosova për fëmi të shkulluar, se po si e shkulluar nuk i edukat, nuk i për njësit, nuk i asgjë. Shkolla i ha për të gjithë. Shkolla, përse do shta shkullohemi, nuk pësohemi, po kemi një gritje të kulturës. Kultura të jep, të shtyrë, të ezësh për para, edhe ashtu në nërtohet shteti. Më me nëzhërë një diskriminim në punë, nga se gjithë provoja ime, kam qenë e privilegjuar që kam punoj dhe kam punuar dhe do të punoj, se nuk do hezitoj nga puna që kam, mirë po të nësë më dhenë rastit e jenë në detyrë, pak me të ngritur, në shtapër një vend punë, për motër kërësore, dhe më nësë që nërë në drejta vetëm e vetëm që unë jam ma gjithë, të fanë hafrazi. Kryetari i Kuvendit Veseli theksoi gatishmërinë për t'ju ndihmuar dhe inkuajruar të arsimohen sa më shumë dhe të jenë aktiv në shoqëri për të mos të ndjerë inferior dhe të luftojnë për të drejtat e tyre. Nuk i ndihmon me përkraje vetëm sociale. Përkraje sociale duhet me qenë gjithsesi. Mos me lë komunitetet, asnjë komunitet me qenë në zgripsin e aspektit social, sigurisë sociale. E dalojnë edhe sigurisë sociale pasaj. Njësi nuk janë talë në punë, prapo e referohë kolegu cilën e kemi në Svicër, dhe që fatë sigurimi sociale është. Sigurimi sociale është edhe 75 euro. Por nuk mund me jetu me të. Vetëm të ngulfat të bakëfën, në të lemë dhe arpje bakëfën, vetëm të manë atër, e të manë me garancion të manë. Me sa për mbi jetu. Kjo është ajo që ka të në kukësu cilët në i bashkarisht, vëllimi ekonomikë, dhe varsia. Fabrika, me ju kryu mësi biznesën tona, cilat janë aktualisht të duke performu që zhvillohen. Me ju kryu mësi farmerve, si kurse kolegu, si le është pasaj një të kurë që t'imbajnë ato krejt baktije, një të kurë t'i sjarur me krymtari në tyre.
Kjo është pjesa me cila do të ndodhë konsultimi sigurt. Edhe për mes dërmarsis kemi mund të apërmisuj situatën e gjitha komunitetet. Pasaj në ato që në ndërlidhë me komunitetet, që se me kushtetu të barabarsit do të me qenë edhe me ligjen, që se me ligje o barabarsit do të më respektu institucionet, që u qështjen e punësimet, që u qështjen e jepjo grande, që u qështjen e stimulimet që latë kanë bëjnë me fund e investitet. Cila do t'je pjesë orientimit, po ta, pjesë orientimit veçanërisht politikës sime. Do t'zhvillem, s'ka me nejtë duar kërës, s'ka me shqyqu lakë. Do t'me ndimu njëri tjetër, jo me eshtim njëri tjetër për kesës. Do t'me ndimu, me nëzirë për i parfisë, na mundëme me paketë. Kosova ka cilëna mundësi, ka resurse. Kosova edhe nuk e ka fillu zhvillimin e vetë ekonomikë. Vetëm bërë e krasimin me vendet tjera si që janë. Edhe në statusin nuk besoj si ka komuniteti egyptiani ka statusin më të mirë në Macedoninë. Si nësë kënë qaj marëm në akmi tjera, atëherë hajde ta për vendin tonë. Po më spajtojme me kësë situatë ku jemë. Asë njënë. Asë qëtarë, asë egyptianë. Asë njënë. Në aspektin e ndazime të mrenshme cilat janë. Ju do të mi shqyqu me pas përbohë shumë e rëzikshme me theksu se komuniteti e Egyptiane e shkali është një përsa i rëstani. Kur tani ju do të afon me zmeti, kjo është pjesë e përgjësis juqë, cilë do të me gjithë mësit si. Si të dohani ma do tjenë, kur dohani me zmeti përqani, kolekte ju i nuk e kam përqinëse politike. Sa maj portu me toni zani shëma mirë, kua, dine. Dhe në qeveri, pavarësisht, sot nuk mune të më diskriminu në tanë si me thasin se eksistën për përgjët e Egyptian, për arsuje se avetore atë, o kolegu tjede dhe më tjede. Sa ma fuqë tjene, edhe pasaj, aja e privilegjën komunitetin, shtë që edhe në atë aspekt, anë i kështë e lepun nga jo që të me qëndru sama bashkarisht. Këto, qështë e cilat më rrinën, përpacimin medja sa ma shumë i komunitetit e Egyptian, do të mi shqyqu me zeru e ndë edhe pse ka një situatë cila është ma pozitive, është një kanal i komunitetet për cila e, po do të me qenë ma shumë tyshin. Një, po do të, e kam bashkë bisetur, s'ka mi nda asë një shenë asë dyshin, me zeru ma shumë programë, do të bëjmë ndë ma shumë, nuk do t'i ndalim. Për arsye se sa ma shumë ka promovim të aktivitetet komunitetit dhe rritet vetisohan qytetarë. Nuk dojnë ata për shumë të rritë si jam, se mos më qenë si betoni perspektivë. Po blasë, ose unë ta shumë të vjenë kësë, dhe s'ka përmanë beton. Se mos më qenë si jarë kolegu studentë në vitin e gjashtë, a i ka përbezim, po si ka rritë sukses, të mire shumë dhe ti. I ka kalu, e ka eshtë në dyrën e vetë, nuk ka qenë e letë, për ka o diskriminimi kër i ka ndohë. Nuk ka tërgu vendosmeri, ka avit vitin e gjarës, do tjetë doktor shumë shvejtë. Shemë, gjësësi, jo i shala, po do tjetë gjësësi. E tjemi do shemëli, cilë e duhet më bëmë një papër fmitë. Fmitë, pse mu shkollu. Shikues të nderuar, kjo është tëra për këtë emision. Na shkruani në adresën elektronike spektri egjiptian@rtkllive.com. Deri në emisionin tjetër të radhës, mirëmëngjes.